Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrin nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Përqindja e zënjes së palmave të mbjella në shëtitoren bregdetare të qytetit të Durrësit është e ulët për vetë faktin se ato nuk janë të përshtatshme për klimën tonë. Disa muaj më parë përgjatë shëtitores u mbollën një numër palmash, por gjendja e tyre tani dëshmon se ishte një shpenzim thuajse i kot. Një vëzhgim i realizuar nga televizioni Adrianet na jep detajet e keq menaxhimit të taksave të qytetarëve nga ana e bashkisë së Durrësit. Vetëm pak muaj ka zgjatur jeta e palmave të shtrenjta të blera nga taksat e dursakve. Shumë prej tyre sot dergjen të thara në mes të syve të kalimtarve dursak përgjatë shëtitores bregdetare Taulantia. Të mbjella me shumë buj nga ana e bashkisë së Durrësit gjatë vjeshtës së vitit të kaluar, sot këto palma janë dëshmia më e qartë e keq menaxhimit të taksave të qytetarve. Klima mesdhetare e Durrësit duket se nuk ka qenë as pak e përshtatshme për të tilla palma tipike të klimës subsahariane. Por, pavarësisht një eksperimenti të dështuar, i cili për fat të keq është i përsëritur në Durrës, trendi për të mbjell palma vijon të ndiqet me besnikëri, pavarësisht faktit se përqindja e zënjes së tyre është e ulët. Sot, këto palma të thara nuk arrin dot të bëjnë hije për qytetarët e Durrësit. Madje ato nuk arrin as të zbukurojnë qytetin, por përkundrazi janë tashmë një dëshmi e gjallë e një dështimi të gjithanshëm. Nuk ka emër tjetër veç dështimit edhe kjo pamje e degraduar e shëtitores, ku barkat dhe pedalot e vjetra janë ngulur në leshterik. Falë këtyre pamjeve, ajo që duhej të ishte pjesa më e bukur e Durrësit, është sot një gërmav e zbukuruar me palma të thara. Sukthi ka qenë stacioni elektoral i radhës i kandidatës së Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit Grida Duma. Gjatë një takimi me gratë dhe vajzat e zonës, kandidatja demokrate Grida Duma nënvizoi rëndësinë e madhe të rimëkëmbjes ekonomike. Ajo nënvizoi se për fat të keq gratë, por edhe burrat e sotëm e kanë tepër të vështirë të gjenë një vend pune. Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit gjatë një takimi me elektoratin femëror në Sukth e vuri theksin tek rimëkëmbja ekonomike e familjeve dursake. Sukthi, i cili me ndarjen e re administrative, është pjesë e garës për Bashkinë e Durrësit, mbart probleme të shumta sociale, ku më kryesoria është kriza e thellë ekonomike. Ajo nënvizoi se gruaja është forca më e madhe e kësaj gare elektorale. Avantazhi i parë që kam unë në këtë garë është t'i tregojmë të gjithë shoqërisë, Durrësit duke e nisur, që gratë janë forcë shumë e rëndësishme. Kemi dëgjuar pa fund barazi e gruas me burrin, t'i japim drejta gruas, të gjitha këto mikeshat e mia i kam quajtur artifice, hipokrizi, gënjeshtra. Gratë me sakrificën e vetë, me vuajtjen e vetë, me mënyrën e vetë, e kanë pushtetin familje, por nuk duan që t'ja njohin. E kanë fituar me tmerrsi shumë vujtje, por nuk duan që t'ja njohin. Kam ardhur për të hedhur poshtë shumë modele. Do shikoni kë unë gruan e fortë, dhe jo gruan që përpiqet për gdhel njeri. Do përpiqen të gjithë që atje ku ne nuk e dëgjojmë, prapa krave, të na gjenë pikat e dobta. Unë mendoj që pika e fortë e imja jeni ju. Ndërkohë, në takimin pararendës që kishte patur në zonën e ish-kënetës së Durrësit, Grida Duma denoncoi një realitet të cilin Çajupi i Madh e përshkruante afro 100 vjet më parë, teksa kishte parë burra që rrinin në hije dhe gra që punonin vetëm në industrinë fasone. Kam shkelur dje në zonën e kënetës. Kam parë realitetin e Çajupit. Burrat në hije ku vendojnë, pika që si bie se nga gratë rrojnë. Kështu ishte dje në Kënet. Nuk takova dot gra, takova vetëm burra në rrugë. Se të gjitha gratë punonin në fason dhe prisnin, por pash edhe vuajtje burrash për këto, me thënë drejtën. Vuajtje burrash e thonin, presim që të na vi gruaja na japin 1000 lekë për kafe se s'kemi ku punojmë. Gjërat kanë ndryshuar. Gjërat kanë ndryshuar dhe nuk duhet kemi më asnjë problem të themi që jemi forca motorrike kryesore e shoqërisë.
punëtarë të mbritur nga shumë zona të ndryshme të vendit kanë inskenuar raste plagosjesh apo aksidentesh me qëllim dhënien e mësimeve mbi ndihmën e shpejtë. Aktiviteti është zhvilluar nga kryqi i Kuqës, zgjoi interes të veçantë tek kalimtarët. Qëllimi i këtij trajnimi ishte sensibilizimi i rëndësisë që ka dhënia e ndihmës së parë, ndihmë e cila nëse jepet në mënyrën profesionale, rrit shumë shanset e mbijetesës në raste fatkeqësish. Vullnetar të shumë të kryqit të kuq shqiptar kanë kryer në shëtitoren bregdetare të Durrësit demonstrime të ndryshme lidhur me rëndësinë e jashtëzakonshme që ka ndihma e parë. Jo më kot, kjo lloj ndihme quhet minuti i artë, pasi janë vetëm 60 sekonda, ato të cilat mund të shpëtojnë një jetë edhe në rastet e aksidenteve më të rënda. Por kushti për një sukses të tillë është dhënia e një ndihme të shpejtë dhe profesionale. Të rinjtë të ardhur nga shumë qytete të vendit simuluan situata të ngjashme aksidentesh automobilistike apo plagosjesh në rrethana të ndryshme. Jo më kot u zgjodh shëtitoria bregdetare Taulantia, pasi kalimtarë të shumë që rastisin aty arritën të merrnin mësime të vëra mbi ndihmën e parë. Kryqi i Kuq shqiptar është shoqata më e vjetër humanitare në Shqipëri. Ai është themeluar më 4 tetor të vitit 1921. Dhe është njohur zyrtarisht nga Komiteti Ndërkombëtar i Kryqit të Kuq në vitin 1923, që nga ky vit është antar i Federatës, në atë kohë Ligës së Shoqatave të Kryqit të Kuq dhe të Gjysmëhënës së Kuqe, duke qenë kështu shoqate 38 e themeluar deri atë herë. Në këtë mënyrë, Kryqi i Kuq shqiptar është pjesë e lëvizjes ndërkombëtare të Kryqit të Kuq dhe të Gjysmëhënës së Kuqe. Shoqata të ndryshme të personave tetraplegjik dhe paraplegjik me rastin e ditës botërore të librit kanë organizuar në Durrës një takim letrar i cili u shoqërua edhe me një konkurs të njohurive në këtë fushë. Në këtë aktivitet u vlerësua së tepërmi letërsia që autorët me aftësi të kufizuar fizike kanë dhënë së fundmi për lexuesin, ndërkohë që takimi shërbeu edhe për njohjen nga publiku të këtyre autorëve. Pavarësisht handikapit të rënd fizik, dëshira e tyre për të bërë art është e jashtëzakonshme. Në Durrës, me rastin e ditës botërore të librit 23 prillit, ditë e cila pasohet nga java e letërsisë, është organizuar një konkurs letraro-artistik me krijimtari të autorëve që vinë nga radhët e shoqatës së para dhe të tetraplegjikëve. Në takim u nënvizua fakti se shumë prej tyre janë tashmë pena të talentuara të letërsisë shqipe. Ideja e përkujtimit të ditës botërore të librit e ka origjinën e vet në Spanjë, në zonën e Katalonjës, ku atij që blinte një libër i dhurohej edhe një trëndafil. 23 prilli është shpallur si dita botërore e librit më 15 nëntor të vitit 1995, me një rezolutë të UNESCO-s, pasi u morën në konsiderat faktet se libri ka qenë historikisht instrumenti më i fuqishëm i shpërndarjes së njohurive dhe mjeti më efikas për të siguruar ruajtjen e këtyre njohurive. Se çdo nismë për promovimin e libreve të rinj është një faktor i pasurimit kulturor. Kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës Alim Kosova ka zhvilluar një takim me të rinjt ku theksoi se është e nevojshme që qytetarëve t'u rikthehet shpresa. Duke marrë shkas nga numri të larguarve nga vendi për shkak të gjendjes së vështirë ekonomike, kandidati demokrat ka shtuar se jo vetëm Tirana, por e gjithë Shqipëria ka nevojë për kthimin e shpresës. Kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës Halim Kosova është takuar me një grup të rinj të Forumit Rinor të Njësisë Bashkiake nr. 5, ku theksoi se të gjithë së bashku do të bëjnë të mundur që qytetarëve t'u kthehet shpresa e t'i heqin mendimet dhe idetë që kishin dhe kanë akoma në kokë për t'u larguar nga Shqipëria. Së bashku do të kthejmë shpresën, jo vetëm për Tiranën, por për gjithë Shqipërinë. Për këtë qëllim jam shumë i vendosur me qetësi, pa shumë fjalë, t'i bëjmë realitet këto premtime shumë shpejt, tha Kosova. Sinqerisht nuk e kisha menduar më parë. Por si po shkonin situatat, i thirrja edhe unë ndërgjegjes time, si ju dhe shumë të tjerë që të gjithë do të bëjmë nga diçka për qytetin tonë, për vendin tonë, për Shqipërinë tonë. Kam pas një lloj profesioni që jam kujdes për një shtazanësi të shëndetshme. Pse mos e zgjeroj dhe çik frontin? Pse vetëm shtazanësi të shëndetshme dhe jo qytet të shëndetshëm? Gjithë bashkë do japim dorën që duhet kjo qyteti Shqipërisë, pambarësisht a ke vesh panorona kuqe, rozë, dua ça tjetër. Kandidati demokrat Halim Kosova e ka cilësuar të papranueshëm situatën me cilën po përballen sot të rinjtë
të cilën të vetmen shpresë e shohin tek largimi jashtë vendit. Nga profesioni jam ginekolog dhe kam përshëndet adin një të shumë e shumë e shumë fëmijëve. Kam prit me emocione me gjithë personelin e mrekullueshëm që më ka rrethu gjithmonë, se si ju e mira mira tjerë keni qame dënes dhe është i vetmi moment njetë. Ku njeriu prindi, mjeku gjithë bashkë themi, sa mirë, qau, sa fort, qau, qau shëndecëm, po pse nuk qau? Këto e kam prit me shumë gëzim, po kur nuk mund të apres, që në bazë se ju të meni rrugën e jetës, të qani prapë. Kjo është e papranueshme për ne, për Partinë Demokratike, për popullin shqiptar dhe për gjithë bashkë. Do t'ju njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Vala e largimit të familjeve drejt vendeve të Bashkimit Evropian ka prekur edhe fshatrat e zonës së Matit. 8 familje të fshatit Mallunc të komunës së Komsis janë tashmë shpërngulur drejt Gjermanisë, duke lënë pas gjithçka kanë patur dhe është pikërisht gjendja e vështirë ekonomike që i ka detyruar ata të marrin një vendim të tillë. Banorët e fshatit thonë se papunësia është e lartë, ndërkohë që nuk shohin asnjë lloj shpresë se gjërat mund të ndryshojnë, madje edhe për ata që kanë mbetur emigrimin betejë. Valës së shqiptarëve të cilët po emigrojnë si azilant drejt Gjermanisë nuk i kanë shpëtuar as rrethi i Matit. Brenda këtij muaji më sot janë larguar nga fshati Mallunci i komunës Komsi 8 familje rome, të cilat kanë braktisur vendin e tyre me shpresën se do të gjejnë një jetë më të mirë. Banorët e mbetur të këtij fshati thonë për Mat Televizion se të njëjtën gjë do të bëjnë edhe ata sapo t'ju jepet mundësia. Banorët e intervistuar të fshatit Mallunc rendisin shumë faktor të cilët sipas tyre i kanë detyruar të braktisin vendlindjen, në të cilën kanë jetuar prej më shumë se 30 vjetësh. Sipas pjesës së mbetur të banorëve, shkak kryesor i largimeve drejt vendeve të BE-s është papunësia dhe më pas vijnë kushtet e papërshtatshme për të jetuar, si mungesa e ujit të pishëm, ujit vaditës, mos sistemimi ujrave të zeza dhe mungesa një hapësire për varreza, pasi deri tani kanë përdorur ato të qytetit të Burrelit. Ndonë se janë rreth 5 kilometra largë. Familje sa dur, këtë lasë që kanë hikë, veç një metë në plekë ato. Po në pregëdisim se s'ka punë, nuk ka, ku të shkim, ka të punëm. Në apin punë, ata në shkim në fëmija jashtë shtetit. Pa punësia kanë hikë kretë. Që unë të shim hikë u të quni për Tiranë, a gjive s'ko të tonaj. Kretë veç se s'ka mundësi me hikë, qysh në e se hikë. Nuk ka mundësi, s'ka më lekë. Me hikë, se nuk rrinë një stikon të më thane qoni, sa do të braktismi ma me t'hikim. Kanë hikë se mes një, ushqime s'kishin, gjanë s'kishin, e në sesi me jetu me në co bukë. Pshati ka shumë të drejtë, si në braktisë, e një njëra unë se nuk kom pare, unë qysh nëse që e gjemë të majtë që i kom këtë papunë. Të rajsh mini pension, 14 vetë, kjo është e vështirë. Në përto ke kemi qënë gjithmonë, e në lja gjithtonë asë një kush nuk i ka mund dërë, asë për ujë, asë për tukë vërezash, i këmë kërku disa herë, në ashtare një gjelë në punë, nuk në e futi, kanë dretë rinia për me shku me kërku venin e bukës, kërkën copën e bukës. Kanë hikër me gjithmi, e në dhëtë hikin prapë, e në dhëtë hikin prapë, dhëtë braktisin se të ku dhëtë hanë, ku dhëtë hanë ato. Shënë ti Ajso të bënë rëmujnë parlament, të bënë, na e shofim ato aqe, atëherë fëmija që do të harë këtë të hanë gjithë pëllë. Infrastruktura e rrugëve të brendshme në lagjet e qytetit të Lezhës lë shumë për të dëshiruar. Pavarësisht të ndërtimeve të shumta që janë bërë, Bashkia e Lezhës kur nuk ka ndërmarrë realizimin e planit për përmirësimin e infrastrukturës dhe të cilësisë së jetës së banorëve. Ata janë ankuar shpesh për gjendjen në cilën jetojnë, por askush nuk ua ka vënë veshin. Asgjë nuk ka ndryshuar edhe pse është ngritur disa herë si shëtsim nga banorët e blokut 11.2 hektar. Bët fjalë për një pjesë të rrugës që lidhet me pjesën tjetër, atët e sa po përfunduar në afërsi të blokut të shkollave. Realiteti flet për një situatë të rënduar dhe as pak premtuese, si për banorët e kësaj zona, ashtu edhe për kalimtarët e rastësishëm, pasi infrastruktura është dëmtuar se tepërmi.
Banorët e kanë ngritur zërin për këtë problem, por me sa duket asgjë nuk është bërë për të përmirësuar jetesën e tyre. Qytetarët shprehin se kjo panoramë vijon prej vitesh, dhe askush nuk ka ndërhyrë. Ata tregojnë se situata bëhet e vështirë veçanërisht gjatë dimrit, ku gropat e kryera mbushen me ujë dhe bëhet e pakalueshme. Por edhe gjatë verës situata nuk paraqitet më mirë, pasi pluhuri e bën shumë të vështirë jetesën. Problemi është i jashtëzakonshëm. Një problem i fjalë si s'ka nevojë shumë për komente, se shikohet vetëm i fjalë. Është problemi disa korave me fjalë. Ktu është e pakalueshme rruga me fjalë, absolutisht me fjalë. E shikoni edhe vetë nëpërmjet kamerave. Është bën edhe trajtuar dhe disa herë me fjalë, edhe kur nuk ka asgjë rrugë zgjidhje me fjalë. Ju lutem shumë me fjalë, ju bëjmë apel përsëri, me që është edhe koha zgjidhjeve. Me fjalë, paktën rrugën, paktën. Se ka ardhur drejtu, është bën shumë bukur një punë jashtëzakonisht e mirë. Kjo pjesa aksit tonë, mi fjalë, që lidhet me pallatin, që shikohet vetë, është një ngjenje mi fjalë skandaloze. Sa e vështirë është për ju? Si sa është e vështirë, është e vështirë në mënyrë, nuk llogoritet, bon, shikoj ja kamerave, fokusoni nëpërmjet kamerave dhe tregon se sa e vështirë është. A mund të jetë e kalueshme? As me kamë nuk kalohet, as me mjet, as me asgjë të botë. Plus atje te pallati mi fjalë, shikoj si është grumbulli dheut. Apelet e familjarëve të kësaj zone kanë qenë të herë pas hershme që instancat përkatëse të ndërhyjnë, por deri më tani asgjë konkrete nuk ka ndryshuar për mirë. Konfederata e sindikatave ka zhvilluar një takim për përfaqësues të sindikatave të ndryshme, të nëpunësve civil dhe të mësuesve në qarkun e Shkodrës. Ndryshimet janë bërë kuadrit ligjor që rregullon marrëdhëniet në punë të kësaj kategorie të punësuarish, të cilët kanë në qendër të diskutimeve për të kuptuar më mirë se ku preken të drejtat e tyre dhe se si ata duhet të veprojnë për të garantuar vazhdimsinë për të ardhmen. Prezidenti i Konfederatës së Sindikatave të Shqipërisë, Kol Nikolli, zhvilloi ditën e njëjtë një takim me anëtarët e sindikatave të qarkut të Shkodrës për të diskutuar mbi sfidat e administratës publike dhe specifikat e ligjit të ri. Sipas Nikollës, nëpërmjet trajnimeve po realizohet kualifikimi i anëtarëve të sindikatave me qëllim që administrata publike të jetë profesionale dhe larg politikës. Kemi marrë një sër trajnimesh për sa i përket promovimit të ligjit të ri të administratës publike. Besojmë që është e domosdoshme kjo, sepse ka pas debat madh për sa i përket administratës publike. Ju e dini që në vite me radhë në çdo rotacion administrata publike është përsekutuar, është cunguar. Ne po kërkojmë një sistem që një herë për gjithmonë kjo të hiqet. Normalisht administrata publike duhet të jetë profesionale, duhet të rregullohet gjitha kohërave dhe të gjitha ndryshimeve politike. Sipas Nikollit, megjithëse në disa fusha janë shënuar hapa pozitiv, informaliteti vazhdon të jetë një sfide pafituar nga qeveria aktuale. Dy vjet të ardhshme, krahas reformës në energji, në pensione, në shërbime sociale, besoj që sfida e qeverisë urgjent është për problemin e informalitetit, por ligji i ri në reformën në pensione ka kriju një transparencë, mund të thënë, përsa i përket problemit të informalitetit, sepse tashmë janë të detyruar të gjithë punësuarit të dalojnë pagën reale. Presidenti i Konfederatës së Sindikatave Shqiptare jep një përgjigje edhe për nënshkrimin e kontratës kolektive të mësuesve. Tashmë ne kemi dorëzuar pranë ministrisë gjithë procedurat ligjore dhe procedura ka shkuar në Komisionin Shtetëror të Pajtimit dhe Ndërmjetësimit. Brenda fatit ligjore do të merret përfundimi dhe do të ketë dy rrugë, ose kontrata do jetë me Konfederatën e Sindikatave të Shqipërisë me Federatën përkatëse të arsimit, ose do shkojmë në votim sindikal që ne ka vite që po kërkojmë dhe po presim me shumë dëshirë. Normalisht dhe në procedurat e reja të ndryshimit të kodit ne kemi propozuar që votimi sindikal është mënyra më mirë për të përcaktuar përfaqësueshmërinë reale të sindikateve. Në këtë takim u diskutua mbi ndryshimet e reja legjislative në sektorin publik dhe ndikimin e tyre në lëvizjen sindikale. Kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Përmes një ekspozite fotografike, qyteti i Barit ka risjell në vëmendje historinë 100 vjeçare të ndërtimit të ujësjellësit, një histori e cila dëshmon edhe zhvillimin urban të vetë Barit. Zbulimi i ujit të pishëm në Bari në vitin 1915 ishte edhe fillimi i epokës moderne të zhvillimit të qytetit, duke shënuar edhe ndryshimin rrënjësor në cilësinë e jetës së njerëzve. 100 vjetori ujësjellësit të Barit nuk është një ngjarje e thjeshtë në historinë e zhvillimit urban të një qyteti. Është shumë më tepër se kaq, sepse ujësjellësi dhe uji ishin faktorët kryesorë që çuan në zhdukje në një sërë sëmundjesh, të cilat vinin nga papastërtia, duke filluar që nga malaria, dizenteria e të tjerë.
Për këtë arsye u sjellsi I barit është një gur I rëndësishëm në themelin e zhvillimit të këtij qyteti në epokën moderne. Ishte prilli I vitit 1915, kur teksa gërmohej për hapjen e themeleve të një godine të re, godinë të cilën sot është korpusi kryesor I Universitetit të Barit, u zbulua një burim uji pishëm. Deri në atë vit, qyteti I Barit nuk kishte as ujësjellës e as ujë të pishëm. Deri në atë kohë, qyteti I Barit nuk kishte potencialin e zhvillimit që ka sot, pikërisht për këtë mangësi thelbësore. Për më tepër, që I gjithë rajoni I Puljas dallohet për mungesën e burimeve të ujë të pishëm. Investimi I qeverisë së kohës për ndërtimin e ujësjellësit ishte I pari investim publik në jug të Italisë. Ujësjellësi I Barit në atë kohë para 100 vitesh ishte ndër më të mëdhenjtë në Evropë. E për të kujtuar këtë shekull historie të ujësjellësit, por edhe të vetë qytetit, I cili hyri në një epokë të re zhvillimi, u hap edhe një ekspozitë fotografike, e cila tregonte fazat e rritjes dhe zgjerimit të tij. Njëkohësisht ekspozita shërbeu edhe për të rritur legjësimin mbi rëndësinë e ujit të pishëm, mbi punën e madhe që uji I pishëm të rrjedh në çdo shtëpi. Armenia dhe Turqia kanë përkujtuar 100 vjetorin e betejës së Gallipolit gjatë luftës së parë botërore, ku mbetën të vrarë qindra mijëra njerëz. Këtë ngjarje Armenia e konsideron si genocid, duke theksuar se më shumë se 1.5 milion armen mbetën të vrarë. Në ceremoninë e organizuar kanë marrë pjesë personalitete të politikës vendase, si dhe lider të vendeve të ndryshme europiane. Ndërkohë Turqia organizoi një tjetër ceremoni përkujtimore në vendin e zhvillimit të betejës, ku presidenti turk Recep Tayyip Erdogan theksoi se Turqia ndan me armenë dhimbjen e asaj ngjarje tragjike. Populli armen ka përkujtuar 100 vjetorin e vrasjes masive nga turqit otoman gjatë luftës së parë botërore. Ceremonitë të ndryshme janë mbajtur në vend në cilat kanë marrë pjesë jo vetëm personalitetet të politikës vendase, por edhe asaj ndërkombëtare. Gjithashtu në Armeni ishin të pranishëm delegacione nga Franca, Rusia, Serbia dhe Kipro. Presidenti I Armenisë Serge Sargsyan u shprese: "Njoja e genocidit nga bota nuk është një homazh për popullin armen apo martirët tan, por është një triumf I ndërgjegjes së njeriu dhe drejtësisë mbi intolerancën dhe urrejtjen." Në ceremoni ka qenë I pranishëm edhe presidenti francez François Hollande, I cili citoi se ligji I miratuar nga Franca në vitin 2001 mbi njojën e vrasjeve si genocid ishte një akt I vërtet. Franca lufton kundër nihilizmit, revizionizmit dhe fshehjeve të provave, sepse të njërosh ato që ka ndodhur në histori është një përsëritje masakre. Një tjetër qëndrim ka mbajtur presidenti rus Vladimir Putin, për të është shumë shqetësues aktualiteti me lindjen e grupeve ekstremiste në pjesë të ndryshme të botës. Ai tha se duhet të shohim me optimizëm të ardhmen dhe të besojmë tek idealet si miqësia, mirësia dhe respekti ndaj njëri tjetrit. Armenia thotë se turqit kanë vrarë rreth 1.5 milion armenë gjatë luftës së parë botërore, duke quajtur genocid, një term I përdorur edhe nga Papa Francesku. Por Turqia jo vetëm që refuzon përdorimin e një termi të tillë, por kritikoi Bergoglion menjëherë pas deklaratës, duke quajtur pjesë e klanit të së keqës. Ndërkaq autoritetet turke pranojnë vrasjen, por kurse si të kenë bërë genocid në Armeni. E teksa Europa një genocidin, Shtetet e Bashkuara të Amerikës refuzojnë përdorimin e termit për të mos cënuar marrëdhënien delikate me Turqinë. Ndërkaq, ceremoni përkujtimore po mban edhe në gadishullin e Gallipolit, ku kanë mbërritur personalitete nga Britania, Australia dhe Zelanda e Re e Turqia. Armiqtë dikurshëm tashmë janë pajtuar. Presidenti armen akuzoi Turqinë se po përpiqet të largojë vëmendjen e botës nga ceremonitë në Armeni, por kryeministri turk Davutoglu tha se sot turqit ndajnë dhimbjen me armenët. Ka marrë për masat e një tragjedie masive tërmeti rënë orët e para të së shtunës në Katmandu të Nepalit. Autoritetet lokale kanë raportuar për më shumë se 600 viktima. Lëkundjet e tokës nga tërmeti 7.9 ball janë ndjerë edhe në Pakistan, Bangladesh dhe Indi. Një zyrtari I qeverisë së Nepalit I ka bërë thirrje institucioneve ndërkombëtare që të ndihmojnë për të përballuar krizën e cila do të vijë në rritje. Spitali kryesor I kryeqytetit është në gjendje alarmi për shkak të plagosurve të shumtë që kërkojnë ndihmë. Ka shkuar në 600 numri I viktimave nga tërmeti që tronditi të shtunë në Nepalin. Lëkundjet e forta të tokës nga tërmeti 7.9 ball duket se po çojnë në shifra tragjike të jetëve të humbura dhe dëmeve të shkaktuara. Tërmeti I cili ra në orët e para të së shtunës në Katmandu të Nepalit, sipas policisë lokale ka çuar numrin e viktimave në 600, shifër kjo e cila mund të lëvizë sërish. Ndërkaq 8 persona të tjerë kanë vdekur në një kamp alpinistësh në malin Everest për shkak të një urtekut të shkaktuar nga tërmeti.
Lëkundjet e tokës nga tërmeti 7.9 ball gjithashtu janë dëgjuar në Pakistan, Bangladesh dhe deri në New Delhi të Indis, e ndërsa një zyrtari qeverisi ka bërë thirrje institucioneve ndërkombëtare të ndihmojnë për të përballuar krizën. Spitali kryesor i kryeqytetit është në gjendje alarmi për shkak të plagosurve që vinë çdo çast për të marrë ndihmën e shpejtë. Mediat lokale raportojnë gjithashtu se mbi 50 vet kanë mbetur të bllokuar pas shembjes së një kulle historike, ndërtuar që prej vitit 1832, një prej pikave turistike më të vizituara në vend. Një tërmet i ngjashëm prej 8.3 ballësh të shkallës Richter që ka goditur Nepalin në vitin 1934 ka shkaktuar mbi 8500 viktima. Kryeministri indian Narendra Modi ka mbledhur ministrat e kabinetit të tij për të diskutuar mbi situatën, e ndërsa i pakistanez Nawaz Sharif ka bërë thirrje për ndihmë në mbështetje të autoriteteve nepaleze. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, për më tepër ju mund t'i drejtojnë edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informojnë mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 0510 201 224. Faleminderit që na ndoqët bashkë, mirupafshim.